Besimtarët musliman në diaspor janë duke përjetuar një Ramazan krejtësisht ndryshe nga Ramazanet e viteve të kaluara për shkak të pandemisë COVID-19. Muaj i Ramazanit që ka qenë një mundësi e bashkimit të shqiptarve musliman në diaspor, në këtë vit ka qenë i paralizuar në këtë aspekt. Që nga 14 marsi xhamit në Zvicër po vazhdojnë të jenë të mbyllura. Besimtarët, përveç bashkimit në kohë të namazit, kanë humbur edhe shumë iftare të përbashkëta, që në të kaluarën kanë pasur një ndjenjë të veçantë. Fehim Abazi, imam në Zvicër, e cilëson si të rëndë gjendjen atje, për shkak se muaj i Ramazanit, përveç rëndësisë së veçantë në adhurim, ka pasur rëndësi edhe në bashkimin e muslimanëve shqiptar atje. Vërtet këtë vit për ne është diçka jo e rëndë, po është e paparashikueshme ndoshta, po për shkak të natyrës që thua se gjithë botën e ka kap, atër me durim dhe sabër edhe po e përballoj malë, duke pas parasysh se vërtet agjërimi e Ramazani në diaspor e tek ne në Zvicër, në kadrë Zvicër këtu ku jemi ne në Lozanë në qendrën shqiptare për integrim kulturë dhe religion, vërtet e ka një hon edhe një hon jashtë zakonisht madhë. Jashtë zakonisht madhë duke pas parasysh se ne jemi mësuar që disa vite në mënyrë tradicionale kemi iftare çdo natë në xhami, çdo natë kemi iftare pra në xhami, pasaj zbashkur me ligjërata, namazin e teravive, vërtet ka pas një shiz jashtë zakonisht madhe. Edhe këtë vit, subhanallah, pak ma ndryshe, jo nështë pak, po shumë pak ma ndryshe për arsye se jemi blokuna për shtëpia tona. Imami thot se mungesa xhamive dhe normaliteti Ramazanit po mungon shumë besimtarve atje. Momentin që neve na ikë diçka nga tora, atër ne fillojmë t'ja dim vlerën dhe rëndësinë se sa është e rëndësishme e gjë që ne për shembull ose e gjë që ne e kemi pasur. Tash ti besoj që një pjesë vërtet e madhe ndoshta do t'ja di vlerën edhe shumë më shumë xhamisë duke pas parasysh se vërtet largimi pe xhamisë dy muaj neve gati të jesë po na kanë 3 muaj ditë të largim nga xhamia, vërtet është një për një pjesë jashtëzakonisht e rëndësish. Gjendje e njëjtë ka mbretëruar gjatë kësaj kohe edhe në Gjermani, por në ditët të fundit atje janë hapur pjesërisht xhamit për kohën e sabahut, drekës dhe ikindis, duke respektuar rregullat parandaluese të parapara nga qeveria gjermane. Namazi i sabahit do të prezantojmë në xhami, namazin e drekës dhe namazin e ikindis. Për momentin vetëm këto tre namaze do të falen në xhami me xhamate dhe natyrisht duke ju përmbajtur rekomandimeve dhe rregullave të cilat i kanë caktuar këto institucione të Gjermani, nga qeveria gjermane, dhe do të kemi distancën 2 metra në mes të njerëzve, do të kemi pra pajisjet higjienike, dezinfektues, maska, do të... Xhelal Kaloshi thot se besimtarve atje u mungojnë aktivitetet e Ramazanit, madje thot se ka pranuar shumë telefonata me pyetjet se kur do të hapen xhamit. Këtyre xhamate në Gjermani ju mungon atmosfera Ramazanit, ju mungojnë aktivitetet të cilat ne i kemi pas të përditshme, edhe ditës edhe të natës, iftaret i kemi pas të përbashkëta, xhamia jon ka ofruar iftare të përditshme dhe ka qenë domethënë numri i atyre të cilët kanë prezentuar në iftar, domethënë deri në 100, deri në 150. Situat pak a shumë e një gjendet edhe në Austri. Imami Vahidin Behluli, të cilë gjatë kësaj kohe, është para parë një program për mes rrjeteve sociale që të zbej mungesën e xhamive. Çdo natë të ligjërohet për mes mjeteve virtuale nga imamt tanë dhe natyrisht çdo të premte të mbahet një ligjerat në vend të hutbës gjatë namazit të gjumaz, gjatë kohës kur do të duhet të fale namazi i gjumaz. Gjithashtu, jemi të akorduar me imamt dhe kryesit e xhamive që imamt të jenë në dispozicion për xhamatet nëse ata kanë nevojë. Imami thot se pandemia COVID-19 ka paralizuar shumë aktivitete, por që në gjithë këtë situatë është krijuar hapësirë më shumë për familjen. Pra, aspekti tjetër ka qenë se këtë vit nuk kemi pas mundësi të bëjmë iftare me xhamatet, me shoqërinë, por kemi pas mundësinë që iftarët të i bëjmë në familje, gjë e cila viteve tjera na ka munguar, dhe këtë vit kemi pas mundësi që të realizojmë, themi, të gjitha iftarët deri më tash në familjet tona dhe të falemi, të falim namazet
që tjera herë e kemi falë me gjemat në gjami. Ta sena Ramadani nga Belgjika thotë se përveç ligjëratave, së fundmi atje kanë filluar edhe me leximin e Kuranit në kohën iftarit për mes rrjeteve sociale. Ai thotë se kjo është pritur mjaft mirë nga xhamati. Dhe tash kohën e fundit kemi filluar dhe ca leximin e Kuranit në kohën e iftarit, edhe besoj që ajo po pritet shumë mirë për janës së xhamatit. Por megjithatë Ramadani thotë se shumë qytetarë në vazhdimsi po kërkojnë që sa më parë të hapen xhamit. Xhamati pothuajse çdo herë na kontaktojnë telefon, edhe kur ndodh që shifemi në rrugë, edhe pyetja e parë që na parashtrojnë thonë se kur do hapet xhamia, kur do kthehemi, se vërtet jemi mërzitëm, po na mungon xhamia, po na mungojnë kontaktet.